Peshorja, kariera. Nësi jeni në një pozicion drejtues, do t'jetë mirë që t'keni kontrata financiare ose të punës me çështjet dhe rrethana të cilat mund t'i vini në provë me parimet tuaja. Nëse nuk arrini të përmbushni pritshmëritë tuaja profesionale, mos i gjykoni veten, qëndroni të qetë dhe të mbledhur. Koriku mund të jetë një periudhë e ngarkuar në çdo fushë profesionale, ndaj vlerësoni pikërisht pikat tuaja të forta dhe mundësitë, të cilat duhet i shmangni me mbikërkesat dhe humorin e mirë. Shëndeti. Ndoshta nuk jeni veçanërisht të motivuar për të lëvizur ose jeni plotësisht jo aktiv sepse keni të vështirë vetëm të lëvizni. Por ju vetë dini se sa ja vlen të bëni përpjekje për të kapërcyer inercinë tuaj dhe për të lëvizur sepse kjo ndonjëherë do ju bëjë që të ndiheni shumë mirë. Dashuria. Në marrëdhëniet me partnerin mund të ndiheni stangim, por dhe të montoni situata të caktuara. Ju e doni shtëpinë tuaj dhe paqen e brendshme, por përdorni fundjavat për udhëtime dhe për gjërat kulturore të cilat mund t'ju ngjisin më shumë me njëri tjetrin. Një jetë aktive shoqërore nga zgjerimi i njëjeve do të jetë një gjë shumë e mirë.